Përshëndetje miq të nderuar, me përshëndetjen më të bukur, tunë gjatë jeta, zonë, polom, shqiptar, kudo që jeni në tokën e shtrirës, si djepi. Në vazhdim do të keni rastin të mësoni në lidhje me fjalën Allahumme që e përdorin besimtarët kushtimisht të ashtu quajturit musliman në lutjet e tyre. Tani ju e dini se unë jam shprogramu dhe nuk e përdori fjalën lutje kur i drejtohem Ilahit, Zotit, krijuesit të gjithësisë, por përdori shprehjet thirrje, ankesë, kërkesë. Për shkak se Zoti është me mua dhe nuk kam nevojë unë ta luti Zotin nëse unë jam i sinqert në raport me Zotin tim. Pra, për herë të parë do ta keni si dokumentar në detaje ku do të mësoni se çfarë kuptimi ka kjo fjala Allahumme. Është e vërtetë se kjo fjalë Allahumme në Kur'an përmendet 5 herë. Përmendet në surën Ali Imran, ajeti 26, përmendet në lidhje me pushtetin. Është folja në fillim kulli thuaj. Allahumme. Mund të lexohet Allahumme se nuk ka gjem l në Kur'an. Allahumme është si mallkim për ata të cilët nuk e besojnë Zotin, Ilahin, se vetëm Zoti, vetëm Ilahi është ai që mundet me dhon pushtet politik tim shkupit dhe ndjekësve të tim shkupit dhe me kop shqiptarin dorë. Nëse ai vendos me dhon dhe ne jemi të sinqert me ta, nuk ka kush që e ndon. Pra gjithashtu e kemi edhe në surën El-Maide ku përdoret kjo fjalë Allahumme apo Allahumme, se mund ta lexojmë edhe kështu, bëhet fjalë për mallkim, nuk është në kuptimin pozitiv, bëhet fjalë për havarionët kur kanë kërkuar nga Isau, Jezu Krishti, sofrën qiellore, dhe Isau duke parë se kërkesa e tyre është jo arsyeshme, ka thënë Allahumme, Allahumme, që do të thotë mallkim, se nuk e kam besu Ilahin që është një, po kam besu në shumë Ilaha. Gjithashtu përmendet në surën Yunus, si do të keni në vazhdim shpjegime të detajuara, përmendet edhe në surën Az-Zumar. Pra, katërcipërisht bëhet fjalë për mallkim. Nëse do ta mallkosh dikonin, fjala më e mirë është me ju thonë ata janë prej Allahumme. Allahumme. Kjo Allahumme i ka gërmën elif, gërmën lam, gërmën he dhe gërmën më. Siç po e shihni kur e shkruan dhe në fund del ata është për emër vetor në shumës. Pra, te gjua hebreje është Elohim. Mirë po është fakt se i pari është Farahidi që e ka dhënë një kuptim dhe shumica mendojnë se kur thonë besimtarët Allahumme është o Allah, po nuk është e vërtet. Këta ka thonë Farahidi, po nuk është e vërtet se kjo Allahumme është o Allah, por është vetëm mallkim për ata që nuk besojnë Ilahin një, por kanë shumë ilah. Disni tani në vazhdim çdo detaj të kësaj paraqitje. A doni me mbet në Allahumme, o Allah, ja Allah, o Zot o Perëndi, apo doni me bo hijret migrim me subhanek ve bihamdike, subhanek me hamdin tënd, Rab, Zot, Rabbi, Zotim, Rabbena, Zotin. Ku doni me mbet? Te e para, o Allah, ja Allah, o Zot o Perëndi, apo te e dyta subhanek me hamdin tënd, Rab, Zot, Rabbi, Zotim, Rabbena, Zotin. Ku doni me mbet? A keni pyet ndonjë çel me shall Bagdadin në lidhje me 5 ajetet ku përmendet kjo Allahumme? Unë jam thellë i sigurt se tani e keni kuptuar se kush e ka dhënë shpjegimin e parë në lidhje me këtë. Gjithashtu e keni kuptuar përmes gërmave se është Elohim. Tani duhet me qenë tepër lole me ngul këmbë dhe me dal kundër Kuranit famlar.
Ata që ngulin këmbë janë ata që vuajnë se janë më musliman të tjetërsuar se sa shqiptarët dhe në korën e trurit të tyre e kanë frekuencën e shejtanit. Ata janë subhanek Allahumme. Ata që pranojnë të korrigjohen, të fshin virusat e bijve të shejtanit, kalutjet e tyre e kanë Zotin afër me ju dhënë edhe më shumë nga rahmeti i tij. Ata që nuk kanë provuar fare, nuk kanë mendje madhësi të iblisit në shpirtrat e tyre, kanë një rast mirë me ndërtuar mburojen e tyre. Shqyqër që më ka rujt Zoti mos me shku me thirr, lebejk Allahumme lebejk. Kam një mik, i cili më tregoi një ndodhim me një mik të tij i cili e kishte vizituar gurin e zi në Çave. I kishte thënë, pse nuk ma bën për hajër omrën? Pra, unë e di se nuk janë gjithë, por shumica shkojnë me bos kijim me skija të guri i zi, që ti, unë dhe aj tjetri me ju thonë për hajër omrën, për hajër haqilukun. Mirë po, mënyra më e mirë, shpreja më e mirë është me ju thonë subhanek Allahumme, dhe me kuptimin në shqip me përqendrim pazo shqyqër Zot që nuk jam si ata. Me rënda, me o të shprogramuar për asoj Allahumme, për mua ka qenë pas përfundimit qëndrimit në salat, që e këndojmë dhe me këtë thirrje e huqim krejt atë që e kemi bërë. Allahumma anta salam wa minka salam. Provonje, shehne se sa vështirë është. Prej rrjeteve sociale mund të ikish lehtë, por prej kësaj të duhet përqendrim sikur ai që kërcen nga ura e fshajt në lumin e drinit bardh. Në thirrje duat nuk guxoni me përdor Allahumme. Kjo kështu me fillu lutjen është gabim, është shirk. Nuk ju përgjigjet Zoti, është e huazuar nga bijtë e shejtanit prej çifutëve dhe të krishterëve, dhe bijtë e shejtanit prej muslimanëve e kanë me tapi. Janë pagan të pakorrigjuar që i ka mashtruar shejtani shumicën. I vetmi spjegim i hershëm që jepet në lidhje me këtë Allahumme është nga Al-Farahidi, një filolog arab, leksikolog kryesor dhe i bazuar në gramatik, i cili ka jetuar në shekullin e 8 sipas kalendarit Gregorian 718-791. Al-Farahidi thotë se kjo Allahumme ka kuptimin ja Allah. Para se me vazhdu, dua të them se ne këtë mund të lexojmë Allahum, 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 se nuk ka germ l, si që kam informuar në alfabetin e Kuranit. Në lidhje me këtë ja, që është pas thirrëm o, ju kam folur një kohë gjatë se nuk bën me thirrë Zotin në thirrjet me o Allah apo ja Allah. Kjo ja Rab, o Zot, përmendet 2 herë në Kur'anin e ndryshuar pas vitit 1924, në surën Furkan ajetit 30 dhe surën Zuhruf ajetit 88. Por në tekstin originalit, pas germës jë, nuk ka elif për zgjatje. U kam dhënë infot mjaftueshme në paraqitjet e mia pse kanë ndryshuar dhe kanë shtuar këtë elif. Unë, si që sheni, këtë Allahumme, Allahumme, ua kam lënë në shqip vetëm Allah. Gjithashtu tani ku më kallëzu se Allah e përdori edhe me kuptimin e asoj që bëhet fjalë për ilah. Tani kjo që përmendet në Kur'an, në 5 ajetet, pyetni hoxhallarët, të shohim se e kuptojnë Kur'anin famlartë.
A ma mirë është me boj noti e me hum krejt apo me u pendu dhe me u korrigju. Unë vetëm po dua me ju kallëzu si largohen viruset Elohim, dhe këta qyla e kanë detyrim kushtetues me dalë me ju informuar se unë nuk po shpiki as që prej mendjes ime, as nuk po ju sjelli zotrat të sektit Hanefi. Unë e di se shumë mifti po qeshen tani pse edhe ata e din se unë me dukat me mashtru vendin e Milla Shaqirit nuk e pranoj. Ama mirë është ky me ju informu në lidhje me Allahumme apo me ju thirr në imperativ se shëndeti i juaj ruhet nga vaksinat e Bill Gates. Kjo da'wahum që përmendet në ajetin 10 të surës Yunus, përmendet njëjtë kështu edhe 2 herë tjera, në ajetin 5 të surës El-Araf dhe në ajetin 15 të surës El-Anbiya, ku katërcipërisht bëhet fjalë për thirrjet ose rënkimet e njerëzve të pavëmendshëm që në Kur'an quhen gafila, dhe një portë e xhehenemit e ka emrin porta e gafilave. Pra, sa herë që ju ka bë davet mulla mazlumi, mulla shefqeti dhe të gjithë mullahët me Allahumme, ka qenë lajm i mirë me mësuar se janë pagan, janë mushrik dhe janë tradhtar të kombit shqiptar. Ata ju duan juve gjahila, ju duan dele, ju duan më ashtryll trurin për me ju marrë me veti në ferrin e tyre, atje ku ata e kanë shitur shpirtin të armiqt e shqiptare. Kush di me lexuar anglisht dhe i kupton pak gërmat e hebraisht, le të lexoj dhe ta kuptoj punën e asaj që ua kanë programuar me Allahumme. Tani çfarë kam unë që kanë menduar se kanë me dalë në YouTube, në rrjetet sociale dhe me iluzionin se jetojmë në kohën e Nikola Pashiqit, se shqiptarët do të tuten. Me ditë shqiptarët, se ashtu i konsideroni, lere që do të shqetësohen për vështirë se do të përmbahen. Prandaj, keni edhe pak kohë, merrni flamurin shqiptar, banje në mihrab, në qursi, mundone lartë në përminare, dhe fjallën e parë në ders nisne me hamd për Zotin që jeni shqiptar. Kush është shqiptar, kuptohet. Ki korrigjim është pendim dhe ky pendim bëhet për Zot, se keni qenë në rrugën e gabuar.